Përshëndetje, Shqipe, dhe mirë se erdhët tek loja. Qysh ke? Resident Evil 5. Let's go. Do me thonë, shqipët e mija, mirë se erdhët të një loj që thirrët Resident Evil 5. Nuk e di, shqipe, sa i njifni, jam unë jam shumë fan si Resident Evilit. Besoj mi kini po disa loja që i kom lojt, që ka qenë Resident Evil 4, Resident Evil 7 dhe Resident Evil 8, që i kom lojt vet. Mirë po 5 që shqipe kom vendos me lujt me Rusën e, ku unë jam Chris Redfield, kjo është Shina Shena, që ashtu thirret, ku loja bon që këtu, ku na jena si lloj polic, edhe kena me shku në Afrikë. Edhe atje normal për një mision. E pastaj kur çkem shqipe në Afrikë, infektohen njerëzit atje. Loja është horror. Horror është. Po, loja është horror, është shumë e frikshme. Loja Rosa për Muj me thonë si me zombie, a? Po, zombi janë këta, tamam zombi janë kështu. Zombie. Se unë që i kom lutë Resident Evil të tjerë kanë qenë, adin, shumë të këqija shqipe janë kështu, po më në të aspektin të frikshme janë shumë Shumë këqija. shqipe një lojë e mirë, kur e luj këtë avlon dhe që të lojën e krejtë e kum këshyrë. Serijet e Edhe kësaj lojës. Po po të me thonë serijet, të me thonë 400, 700, 800, se kjo ka Edhe plot. dita me këshyrën, me lujtën Po, e tash. do me thonë shqipe nashta me lujt me dy persona, del kamera pak ekrani gjys gjys. A, edhe ka gjoja që është një lojë shumë e vjetër, e ka grafike një qaq, ama është tepër e mirë, tepër, E ka tepër, shqipe një tepër. story të mirë edhe Ja ko mu vlen kon, me lujt. ko mu kon shumë funny, edhe në Rosa nuk ko me ditë ma mirë se une, po ko me shpëtu disa herë unë këto, edhe une vetë ko me pas shumë frikë. Ta shikojna shqipe që po shkon episodi i parë. Që se shkon mirë, pastaj e vazhdojnë atë pjesën e dytë mirë, po nuk po ju garantoj 100% që e vazhdojnë, po kena qef njërë me këshyrë prej anës t'jujt, fonsave se qysh on kjo lojë. Që pianismi pra vish pak prej fillimit, mirë po kam qef me Rosën me lujt. Dhe me thonë shqipe njerëzit në Afrikë. I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Welcome to Africa. Në Afrika. My name is Sheva Alomar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And are not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. Partner. You okay? Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more, I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day, I'll find out. Hey, hey! Huyo mgeni anafanya nini hapa? You don't have to get touchy. Let's go. Jo, por por. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through. Jo, këta janë njerëz të mirë janë. Kit, si na. Po tani infektuan. Po de. Që? Okej, shqipet e mia se s'kena mujt me fort se ka qenë filmi. Dhe me thonë, unë e shqipem Krisi, kjo është Shiva, Shina, Shiva, po. Që ajo qika, Që? është kjo. This is Kirk. Tash ti duhesh me e shtyp dhe me thonë për mu bo dy playera, Chris shtyp e here, shto. coming in loud and clear, Kirk. Që? Dhe me thonë tash hin edhe rusa në lojë shqipe, okej. Që tu shqipe i kemi armët, duhet edhe ti Rus me i qitë armët këtu. Prit, dil na të organize. Au, s'pas, kë s'pas ka armiq. E pse ti ki unë jo? Dil back. A, s'pas, ke pare, ti vesh pak. E, po ti të zot. Alla unë e s'pas në sen. Unë atë prajt se e merr edhe ti besoj A na që e jarë. marrë, bre dika? Dhe më thonë shqipe tash që janë nisë me dy persona me lujt, që shu thash, unë jam Krisi ku marrë në Afrikë shqipe për me kry një mision. Edhe kjo jeton është këti ofër Qërë Afrikës. sa mirë shqipe. This is Kirk. Chris, Sheva, can you read me? Ua, farë loje. Kështu Ta që- marrë si në Coming in luftë loud ashtu. and clear, Kirk. Yes, we read you. There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving Ajde. will be. Bro, që qa janë të bo njerë, shife, shife, Has rës. already infiltrated the area. Po, bro. You will be going in Bro, jo rës, është shumë e frikshme o loja, vallaj. at the butcher's shop. Oh, shife, shife, shife që janë t'i bon që ti. Roger that. Që në të Copy. punë. Over and Jam out. të rrej. Me ta në gjithë rës që kjo i zi, ku sa i Kështu kiqi. këshyre. Kështu si turk të Hajde. doket, që? Aha, po, si ja Afrikës. Amo, a jeni to i pa shqipe për momentin janë krejt njerëz normal, atë? Edhe pastaj ja nisin këta me up. Mu infektu, me një fjalë. Ashtu. Dikush o t'i fol. Po i paralajmëron, a? Dikush ke t'i fol shqipe, që ketu zhdukën. A beshush? Që shu zhdukën kjo? Ikën, ikën, vesh na jetëm. Ka shpejt me ika. Po ikën ata krejt se na kanë po neve që jena policë t'jashtit. A po më kupton? Oh my God, Rosmajo mirë, shqipe është një lojë shumë e mirë, besëm një mu. Amo është shumë e frikshme, pi thëm Rosës, është Ka e bëni mu allall shqipe nëse së loj mirë. është e mu dhim shqipe Rosa, për ko më mënue me gjithë shka për me mbrojt. Dhe me thonë, grafika shqipe shihet qështu, dhe me thonë pak nalt me katror të vogël edhe poshtë. Për shkak se s'kan mujt me e qitë kompleta, dhe sa është lojë vjetër Shumë edhe shumë mirë. Na falë shqipe qështu në loja, Shumë okej? mirë, a mu po më pëlqen. Dhe me thonë Rosa është poshtë, unë jam nalt, kështu që unë e shqipe si djalë që jam me muskuj Pas ta me këtu. pa ondra shumë të këqija sonte. Kështu që, oj Ros, valla është shumë e frikshme beson. Chris Redfield. Pa lidhje. Go around to the side. Kur i di se të kom gatë stutna. Ajde kënej tash. Maja X në shtypët, a, qa është, bravo. Ajde që të brenda. Okej. Kusha më kyshe i ke? Hello. Fal me tonë. Good, you're both here. Come. Hajdni, po thot. Jeni të dytë këtu, po thot hajdni. You too. This way. Jo dytë ajnë një këni, po Because of thot. the new government, the people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home. Yeah, they really roll out the red carpet for us Që pi thot? Americans. Ju që keni ardhur këtu merrni senet edhe ikni, po thot. Ah, që këm The duket. weapons. Na e parë, ma? Që? Jack, Oh my God, a është shumë e frikshme shqipe, pasha zotë loja. Unë e di se qysh on pak a shumë Unë e se shqipe, kjo që nuk e di. unë e kom qef me lujt horror, A ama... pe marrësh t'ja une? Pe, unë nuk kom marrë. Unë s'kom marrë. A për E mora. mos merr mu, mos merr mu. Është e ma qitë full shqipe, do me thonë full jena. Edhe unë e full jam. Është pak qysh merret kjo. Okej, që. E qysh merret? Dil nalt edhe preke X. Aha, me këta, okej. X preke. Amo, shtype equip. Amo, mos gjuj tash, mos ja harxoj plumat. Po, po. Që? O, bo. Ngërus. Kur ti, Destination coordinates? kur ti sheh zombi, Squares up ahead. mos ja fut plumat plap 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 plap. Se në Resident Evil duhet me i bo me kursy. Ja futesh një në krye, edhe shkesh afër, ja fut. Ajtë se më këshyrish mu, ajtë se e shush. Ama jo kështu me gjujt. Të se të harxoj plumat edhe mos arrin na fertik, mos arrin na fertik. Right, and apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He's Okej, our duhet only doni me gjetë po thot një person me emrin Irving shqipe. Ai është po thot se këtu i rus kinë se po bojnë si terrorizëm, apo më Po, kupton? po kuptoj si luftë mo. Si luftë, na kemi jarë shqipe këtu, si na dy policë. Unë jam polic, Rosa unë si agente, e fsheft. Oh my God. Oh my A God. bën veç me provu që është me gjuhë. Ama një. Jo, Ros, iq mos e provo. Unë e qysh, me më bu me më dojë, Që me që? qka gjuhet. Me qëto e matish, me këto ja bëjsh kështu. Jo, me këto e matish. E me këtë tjetën gjysh, ama mos gjuj. Me qka gjuhë? Mo, mos me gjuj, këto, mos gjuj, mos ja gjë. E me qka e mushi, Armen? Me Reload? Po s'ki një rasti, e musish, e mosh këto shtypët edhe X-in. A katrore, njoni për ty, ose asu Ah, nuk e di. E qysh me e Armen? Nuk e këtë pi dorës. Don't worry. I may A not qysh be të as busy, ketjojnë, a? Ah, që pas, na edhe thik marune. Thikën e ki me qëto nalt, pa shtype këto. Vesh me të tregu qëto nalt. E që, ma i shtypët, e bënja me këto çka po gjujsh. Që, Aha, okej. që kjo është mbi kursi plumat, ku të të vjen Amo- njëri afër, ja bësh me Po. thik. E arma se këta? Arma rrej non stop në dorë. Okej, hajde ike. Prit, prit, Këtu një që kom ti mos, unë jam këtu lideri, se e ki shumë rrezik pasha zotin. A ke dal jashtë, a? Po. Mos me se po del në një uni sa din. Po të marrë jashtë me mu? Pero se që të vinë plot më duket. Oh, bërë no, shumë është shtirë. Këtu më shef dikush. Është shtirë, shqipe se Rusa derisa t'jam mësën, a din. A peshini shqipe këtu është bo një katastrofë, bro, shife mas pari këtu për Kështu u toke. kon dikush të më këqyr mu. Ja be, në me a? Po. Rosa që shet s'ka i shqipe sikur e di ka lojën, po pritoj Ros. Po qëto ke ai? Që ta paketa t'japin Ros, pluma, ajde te une. Që qëto, që ta t'japin Okej, pluma. Pet, la ma mu të marrë. Ajt. Thikën, thikën, e qesish. Që shke me qitë? E, a e pare pas, ka që edhe një e ki knena. U, ka bua. E, a mund është ta me bo sensitiv, a din? Gyroskopin pak më. Ma të shpejt, a? Po, Po beso nuk ka shumë i mirë, ka jo, dalë. jo, po nuk të vynë këtu shpejt. Po Se, mu më vynë vela, jo, nuk të vynë, nuk ka Që mund. disa pe kthej. Po që shtu o, i Ros, se shumë keq e ki, beso mund ti. Hajde, S'jam mësuar, në kështu ka dalë. hajde se tash e shosh në lojën. Tash e shosh në lojën. Bro, e niva dikon të përtit. Prit mërë se vetë, ti. Ata se të pres unë ty, mos tani. Hajde këne. Okej. Bravo. Hajde këne nalt. Hajde shtë. Shtype rrethin këtu, kur të Come mbrej. on! Oh my God, ka me pas shqiperu sa shtirë një herë sa për fillim se kur dalin tash këta, kjes ka me di çka me vu. Ah. Bro, what? No. Zemrën, a? Atë vjerë. Po, më gëjë së njere, ja? Pse janë më njeri këta? Bënë gati tash. E kanë infektuar. E kanë infektuar. Bro, what? Amo, që u të këj tash? Nga më rus. Ja, le ma mu që të ta mys. Oh my Oh. God. Që më bo? Oh my God. O, Dhe ma mërë të provoj. mo, se që pluma! Se, Shumë bre këto, që sa ka dalë? deki. Deki, What the deki. hell just happened? They didn't move like any zombies I've ever seen. Oh my God. A që pluma ku pas ka? E se t'jap edhe ty eros pluma, Po, mos po, e më ne. jep më. Po valla t'jap. Po. Hajde këni. Okej, do na me pas kujdes shqipe këtu se. Oh my God, që të ka me pas shumë. Eros, i bjen në krye, kur t'ja godet krye, mund është mi shku afër edhe prekish katrorin, edhe pastaj e godet kja jutja me shkel. Okej. Se për shembull mja nis. Oh. Një komu, okej? Oh my God. Sa njemi. Oh my God, bro. Oh, ik, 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 mas, ec, mas me. Oj. Bro, ik, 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 se s'bon, ik. Ec, ec, këni lart, majt, drejt, qeni, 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 ka unë, ajde, ka unë. Oh my God, bro. Come in, Kirk. Oh, zot, The sa locals were shumë. Hostile and we had to use force. Gross. We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk? Po se to ti shqipe se vish një lojë. Po, vetit pju thu mos. Was HQ expecting this? Vesh pak. Vesh pak. Ku e kam ato, më? Për me Oh my plumba, s'kom Vesh plumba. pak, më ku e kam, aha. Vesh pak, kjo është ndoket me kombinu me këto. Kjo është kjo në bomb. Moj me të dhonë edhe ty diçka. Unë jam merri ti qëta pluma. Give. Ah, që t'i dhash ty. Shme Tash ti- po. Ma e shenjë, kënë se po gjysh ty pe X-in. A mos ki vetëm një plume po të, jo, s'ma shumë s'po, ajde tash këni. Come on! Ah, mojna me e thyr derën tash dytë po thot. Shqipe, rrejte. Oh my God, bro, shumë shqipe është e frikshme valla se Rusa është fillestare, pa që se. E ku pas ka pluma që to? Po, s'ka pluma që to. Po thot. Merë ma, pse më ja ti poshtë? Që shtë tha loja? E një komu beros ma shumë, ajtë nështë, edhe unë vin, amo një komu ma mirë e ki, apo më kupton? Hajtë ty se dhe një kuptoj. Ani, i kupton ti tash ku të dalin ata, të kallzojmë ty. Ja, po mena në Shqipe sa të lut PUBG kja këtu. Tash e shoh vetin ti. Edhe Që pluma, pluma, I think. Merre se unë kam. Merre një që si lul, lulën, lulën. Shtype trekonqën. Po. Të trekonqën shtype, jo katrojnë, trekonqë. Ah. Që kjo lulja është për me përdor kur të të hupet energjia. E prekësh X, preke X. Tri. Edhe je prekësh Use. use, ama jo tash, okej? Jo, eke. E argjo. Ajde, es nështë. E se s'ka lidhe shqipe, deri sot jam son. A, më i rus, tash keme pa vetin këtu. Sa ka dhe për po ecën ai. Jo me jam të vrapu, ma i shtypët. Nësta, ai që tu ka shumë. Oh my God. Që benonën sa pluma janë të nalën, merë i rus ti plumat. Ashtu, pret. Po na dhojë se s'ka ka puna e mirë, diçka që të po na jepi. Ku të t'jep plum, po unë e di se Vaj nështë. Shumë shqipe është lojë e frikshme, është e vështirë. Nese, më kon. Ah, okej, ajtë se kena mja, a kena mja do, qo. Qo, tu, që ashtu. Neve, Ah, ton këta ku kanë infektu. Që kë bosja? You don't know what you're talking about! që ky që kanë animal. Wait a minute. That's the. Shumë po thot. Oh, qaj madhe e ke, qaj vrejte? Që qaj? Oh my God, që. Bro, what? Oh, na ka po. No, don't fuck me. Oh my God, duhet me i shel dyrt. Duhet, oj Ros, nga mu. Duhet me i mbyll dyrt. Hajde shtu të unë, hajde shtu të unë. Jo, mos e vesh pak. Shko mbyllë derën anin aty. Shko shtyje. Që ato shtyje, shtyje pjanës tjetër. Shtyje, maj shtypët, maj shtypët. Qa me marrë shtyp? Që të shtypët? Katrojnë, maj shtypët ma shpejt. Oh my God, sa shumë. Oh. Oh, jo. Rojo Ros, o zot, o Që mërë shumë. dera qel atë? Jo, po prit se tash vin ata. Se jem të mush me energji jo i Ros më mirë. Jem të. Oh! Po nuk, po ti, me qa me që? Oh my God, I'm noob. E mita. Oh, e thajva dera. Merë sen e pitopës. Lema, mu, ik. Oh. O, jo, s'më si argjë plumë më ato, rrë. Mo, bro, o, në krye. Se s'po dek, më ke? A, në krye? Na erdhën për qëtu. Kurt, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now. Roger that. Just hang tight. I'm on my way. Hear that, Sheva? Help's on the way. Got it. I just hope he gets here quick. Që me bo? Oh. O, jo, s'lejnë flokët. Help me. Come on! Come on! O, s'po di, o, vlla, me lut, me këtë lojë. Ik, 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 ajde, ajde, një komu, një komu, ik, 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 aty, ik, ajde, këni, kam, nec me maj shtyp për tiksin. Ik, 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 se shumë ka, ajde të unë. Ec të mushi me energji. Ajde të unë. O, ta kom dhonë, të shtyp e trekon që na do bëne ju, qatë senën, okej? Po me shku, kur. Për dëra qatë senën, ma shpejt, trekon që në rosë preke. Ah, familje. Qa bo, vlla, ai. Ik, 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 vesh maj, vesh ik, o i roste, ik. Qka Vesh maj, bo, me? po ik se maj shtyp për tik, pi aty, qaj të bo. Ku me ik, o bo? Po vesh sillo, se Po tash. qëre? Se është luje njerë për me ik. S'ki qa me bo. Ti. Edhe këne, qashtu, vesh ik. Qashtu për bo, vesh ik ti. Hajt, hajt, vesh ti ik ti. Kur ta shosh një vetën që tu, i sjellësh, okej? A kur të shosh plot ik, a pe kuptosh lojën tash? Po. Deri se najna të Po prit do tash. se na s'ka shans E. të myt krejt ata. Po e, a pe kuptosh? Tash najna të prit për forcime O, për ja, njerëzve. gjyla vetës. Kështu që një të të njek, ros mas e ki. Ik, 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 ik. Mos e pata. Ega. E, Bëne analog, i bëne shpejt, ma Që shpejt. është ajo analog? Me qëto që po ecish. Ti që kjo? Hajde, ik prit këse poshtë, këse poshtë. Këse poshtë, këse poshtë, ashtu, këse preke katrojnë, katrojnë, knena. Katrojnë ma shpejt, bravo. Hajde apet knena. Vetëm bën xhiro. Vetëm bën xhiro. Deri sa të vinë ata tash. Se shumë ka i rosë, s'ki shans. S'ki shans. Ku be shqipat e mija pasha zoten. Qyro se po të vjen e njoni për mas. Prit, prit, prit se tash e, ku të vinë ka që kja e kuqja, ik sa të ardha i madhe, e, qashtu ik. Ik se tash eksplodoj që të kuqen une, ik tash. Tash e eksplodoj une. Bam, baby. Ik, vraporos. Veç vraporos. There's just no end to them. We've gotta hold out till Kurt Po gets here. rrugë, Olen. Po veç do të me ik njerë derisa të vinë, se tash vinë ata. Se kinë se ka shumë, apo kupton. Ku për sa shumë për pas, ka për vllava. Ik mo, e, e. Veç ma i shtypë, qashtu. Don't come to me. I'm scared. Ku për sa shumë për. Veç ec, hajde. Tu e pres po shumë i kam. Na që jam hardore më dhënë. Jam i të hardore. Ik, ik, se po hajde të unë këne, të mojnë, të mojnë, qashtu. O, aj mo, dhe i për shkaj të bo me thi. O, më ka bloku, s'po di as që po bëj. Ma, be. E, ce, ce, cik me një mësë loj, mas mundi, maj shtypët, maj shtypët, ik. Ik, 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 nalt, edhe këse poshtë, mëse në edhe shkën djallë. Se erdhën ata. Po, ku i modi. Kush e Shkën na djallë, do, shkën djallë, shkën Sorry to keep djallë. you waiting. I'm gonna take out the door. Find some Që erdhën, Ros, fshiu po thot diku. Qa? Ku, shipe më fali. Ku, Ros. A bëna, vesh, vetëm fillimi u Po po na nisht. valti mu. Mas ta nej, mos e të kuptoj. Kuku, se qa i mo? Ka, pasha zotin. Au, qa kena ik. Uan, edhe mikrofonin na shkoj për tutës. Hello, Shqipe. Okej, dhe me thonë shife kena kalu e, të parën. Tash? Tash edhe pare kemi prit baj. Vish pak, pse për ty nuk po të qet buy, vish pak, i kam 1200 euro, s'po blisen. E pse ti mos po më qet buy një me? Po hajtë se unë t'jap, mos tanin ty për të, unë t'jap, ty që Bëri mos u këtu mërzit. këtë seni bimi. Vish pak, për me bo upgrade, shipe, Që sen s'kom? po bën 2000 euro për me bo upgrade këto. Kapaciteti 30, critical, ka qenë for critical headshot. Oh, Sa kushton kjo 3000 euro? Po për sa shtajnë. që granada pasa. Ti Okej, smoke. buy, pja buy. Ready. O, O, eke, e ka. eke, dil posh merre. Organize, ashtu, dil tash back. Dil back, back. Mama, jo mu. Kështu që to e po atë. Naj se s'ka lidhje, back, Rosi bjerë që kja, vesh dil. Ready, dil edhe aty. Okej, tash i për të mija vazhdon pjesa 2 të oma. Tash? Ajde me më. S'ka mu tash. Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team to go Pasha in. zotin, Hurry to shipe. the deal coordinates. Roger that. Ngam, të ta mësoj një trik për me ikë. We'll meet Qërë, up there. kur dush më këthim mbrapa me njëra, apo? E prej kish këto për masë edhe X, qërë? Qysh? Preke, këto edhe X. Jo, cak. Jo, Eros, ngam. Këto që, apo je? Për shembull, kur ti të ecë dhe dush më këthim mbrapa, pa veç qështu ja, bësh edhe ecish. Që? A për që? Edhe mush me ik ma let. Pja tërkej që për që trika që e përdori unë. Që e ki pak ma të let, bro, se. Hajde, ikum. E, Rose me ka pak sen. Ku ke kësy më aty? Këshyrë më mos ka në sen push. Këshyrë se mundet me pas në. Dhe sa të mëson Shqipe Rosa me i prek butonat pa i këshyrë. Që kjo është kritike, po i mëson me kohën. A presmi, ajde. A, versa shumë ka posh. A ka pos e rrës shumë? Shumë, si të më qaj ma dhe e thët ju ka shti. A, qa i madhe. Prit, jo, që tash vion, e? Vesh ta këshyrë që tonë ta Hajde ma. me të Që? deme të më. U këna që të marrë pare ti. Po hajtë se të blej edhe ty, se du të pa tjetër. Come on! Come on! Come on. Une, midis lufte kjo bëj kjo come on. Dhe me thonë Shqipe që që kuptohet edhe ju, ma në fund erdhën me në animu ata. Kur dush Ros me Oh my godit God, derën, kur dush me godit derën e prekish dy herë, katrojnë edhe e qelë ma shpejt, a bidin. Qërë, preke dy herë është bravo që është. Ma shkel, ma. Po dhe, ma shpejt për shembull. A më mja hi edhe zombeve me? Ja, dy herë s'bë. Zombeve mush mja i, kur ta godasësh në kokë, ngëm, kur t'ja futesh në krye me plum, edhe ai bën kështu, është stun, e tani mush me godit. Come on! E sta, tash ti e vetën nalt. Ui? Vetën je nalt tash. Pse? Që qelsin ku e ke? Do të A, më shko me marr ma marr qelsin. ti qatë qels, po. E qysh me marrë? Aj, ti e shojsh. Freeze! Ah, që India? Që India? India je me brunjona, këtë që më India? Qysh me marrë? Prej të ero se ti të të me po bësh. O, pa dan më me. O! Ik parse po ta. Qysh me marrë me qelsin? Kështu se ki rrejthet, a nuk po qatë sena, rrejthet. Jo, da. Prej se do të dhonë me hap. Alpha Team! Që, a, jo. Do you copy? Detain! Hajde beteone, e bësh puno. Po jo, jo, prej se do të. Po, është do të me kësy tim duket, apet, a? A jo. Prit, Iris. Po une, që atje naltë, Iris, unë kam me po sen. Hajde kënej. Në kryje më no, në kryje, Ros. E ta mo të shenjë që e poshtë e naltë, në kryje. Mos e argjë Qysh ja pluma. bona qështu me ku? Kur ta qesësh tok, ta qet të katrorin vet, automatik loja, se kështu nuk mundesh sa ardën ti për shembull. A për shembull, duket Okej. patjetër ti duhet atë natë më hyp. Që të ne, ti na duhet me marrë qatë qelsin, a? Pa se tash A më na... dytë ndoket be, ha? Jo, unë e sulmoj natë më hyp. Shumë ka tut. Bro, ap, Oj, Ros, mos ja gjë le pluma. ma me thikëm. Vdekje. Come on! Prit se patjetër. Patjetër duhet në Hajde qatir jam me shku. sova pak. A, që, o, Thanks. Nimova pak lene. E po. Help, help, me rreth. Come on! Come on! Vorë të shtypish. Kur të më kap më ti kush, vish afër me edhe e preki. Mirë e bone. Ja. Yes. Ajde tash e që të nalt. Prit, mos ka nëjë sen që të. Come on! Ruma të shpinën sa e hapi kësi sena. Që. Ase s'pa s'ka sen. Valla shqipja nisa me mësu që të lujt. Apo tha më në mësoj shpejt, ajde, Në fillim më do ajde këtu. Ama, Qërë piqat e nalë, mos më qilësin me marrë, ec. Jo. Këshyrë rrethet, këshyrë mirë. Jo, poshtë. E se ki rruga ne, ajro, shikon rruga, ec drejt. Këshyrë pak vendin, apo kuptesh? Këshyrë të vetë du të me kuptu çka du të me bo, a du të me ec, a du të. Ina. Këshyrë tash. Të ndel një zombi po shumë. Qa mora diçka? Plumat e kallashit, ama alo s'kena një ka. Ah, sa shumë kanë ardhur unë. O inxhe, o inxhe. A më duket që qilë e Merre, merre. Bravo. Hajde tash. Hajde tonë, këse poshtë vesh. Që? Kjo Chelsea është për. Vesh pak, Chelsea do të më konë. Jo, vesh pak. Për që nej, hajde me më. Këto. Që nej. Jo, mos e gjë, se largën ata. U ata. Po mos i argjë pluma qa. O, ka ika. Qa bu? Ah, bre, nona që të shto që s'm pishon mirë se po lëvizin, shumë shpejt po lëvizin. Arsyeja shqipe pse unë më keni vrej që nuk pi gjuj me pluma shumë është shkaku mi kërsy pluma se unë e një këta residentat. Fute, fute, fute. Bravo, qaja. Hajde këto mrena atë. Ajo, koka. Pare ti more. A besë t'ja perus më së mërzit. Hajde. Okej, okej. Kur se din ku jam, vesh type R2-shin këto të Po, modhën e di poshtë që. edhe më gjanshme. Ue, lënos. O berus, o po t'jap. A u be O, po po t'jap qëta. verinati. Që, ti dhash një 7 pluma. Hajde këni. I mësova pullat pa i këshirë. E, hajde se i mësesh më mirë. Aha. U gjyna. Help! Somebody help me! E kapi bjondën. Hajde shkem ta njëmajmë. Shumë me një mu. Ah, që, e kena përdor qecin për qëtu me i. Okej. Oh, tash bëhet edhe kjo What's si. wrong? Be careful. They may still be here. Shqipe edhe që ke bjondina tash ko mu bëm do këtë e rusën ko me hongër të parë. Gjyna. Ty ko me të hongër të parë. Oh, Ty që. oh, po të thej. Ti. Je, Rose, vë, faleminderit, për faleminderit. Oh. Oh. Në kryje, në kryje. Hekma! Ik, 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 aty. Ik, aty, moj. Moj me ik. Nuk pas ka lëndu. E myrta, e myrta, e myrta. Cila u konë mu mush? Oh, qa na ka dhonë. Po lën. Tre kënq? Po s'po bën. O, be. Ik, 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 ik. Ajros. Bravo. Në kryje, Eros. Sa ma shumë më në kryje, okej? Po s'ko ka dhe. Ik, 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 kop, ik. Ik pa. Ik. Ku ko sa pluma të t'jargju shqipe Erosa, as mitralezin m'ja dhon, nuk i del. Të pluma. Vesh mos rri afër dere se. Po ta sha ka mo? Jo, ajde kënej. Po po qenë shqipe se ja kam mësu rusa pak tash. Që ta thëj ku po i bje? Ma mos e gjuj, mos e gjuj. We're under attack by an unidentified hostile. Oh. Ajde kënej me. Që po thatë më po? Au, sa Oh my një. God, ik. Ajde një. Ec. U, ma ka zo rrugën! Ik, ka unë, ec. Kthaje me mau, që është ku mësu. Ec, preke. Ngëm. Për mas edhe X, mësaj që të bënë pak praktik. Bënë. Që? Më kthoj me njerë mbrapa. Kësi unë që? Praktik, bëne, alo, bëne. De, se aj tash ec për para, ktheu për mas, ec ashtu. Aha. Shka për para, ktheu tash mbrapa, ec shpejt. Që? Qështu më ishmi këtu, se për shembull nxojnë ata. Kush vërtiti? E, dikush po. Arigato! Come on! Aha, pe kështu është tash ku e ki katrori. Ku me një qënësi i ka o shipe kë, një qënësi i ka mo. Po që që bën njëri sikur a më si Pani të te kisonin që so, unë e qa kom provu në këtë. Ajtë se e mësojsh, po për që ato po thëmë unë, duhesh me mësu se pa e mësu. Okej, hajde. Do ka me dal diçka, bro. Ua. Po do këtë veni asisoj. Ota! Ua, në unë sa më ka tut. Polici joni. Yes, from Alpha Team, there's... A pëshe. Ky shqipe është një polici, një ushtar joni që paska. A, që do paska plot. Merri ti, merri, ajtë, merri ti që ta plumat se. Shumë qitë. Come on! E, mësoj rosa shqipe qysh mos me këshyr katrorin. Aj se s'të vinë para ty se unë e t'jap mëse na. Nice, nice. Oh, që tu ka diçka. Open! Oh, I like this. Open! Prit mëj, marr pare. What you like? Pare. Give me. Come on! Hurry up! Shku bëjnë come on. Po me dhe me kajde. Happened in here. Oh my God. Shqipe, po më pëlqen shumë që ka loja. Vis të kisha ditë me lutë shumë. Pa, ajtë se tash. E ku po një koment, kish shkujt një njoni ka thonë as do djem s'din qysh po din rusa me lut, para me. Something attacked us. Thank you. He got away. Diçka na ka sulmu, po thot shqipe. Setup? Na kanë mashtru, po thot e shqipe. Irvingi ka ik, po thot. It's data regarding the deal. Ke pa diçka ti? A kom pa. From their computer. E kush tu ik? Mos e ka myt qaj këto? Jo, këta e ka myt. HQ. Tash, Duhesh me qu, duhesh me qu që të të e posa. Hey, hang in a there. infektohet edhe që ke polica Jo, kjo çka vdekje, di. ma, vdekje kjo ma. Sa e bukur kjo, a? Unë e s'di sen. Unë e s'di sen, shqipe. Saw someone, but they ran away. Dhe me thonë, ky polic, ky ushtari shqipe diti, diçka tha na kanë mashtruar. We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away. Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility. Copy that. Dhe me thonë, shqipe, na ka ndodh një mashtrim, po na kanë mashtrue, që ai Irvingi më do ku qatojna na to e njek, shqipe. Ku për shkon tash? Është, po vazhdojmë. A është këshyre ja ka nëse. Sa është kritike rus me marrë sene këtu. Ju ma i mora këti. Qose marrësh rus në granat, jep ma mua, okej, se. Granat. Po dhe bomba. Duket. Oh, mi jep më tre, bimi më këtu, bimi, give bënja. Bënja give, se unë e di ma mirë me to. Give. Grejta. E, më ti jep me që A aty. më një. Ah, A ma një. Jo, ajtë se mirë. A ma më një. Po së muj mi do. Aha. Nuk muj mi do, ajtë se. Jo, ti nuk dish me gjujt. Ja qesish vetit për toke. Hajde. Që po ta jap një ose ish Jo, më mirë. le. Hajde. Me një shotgun që se pata me e hek. Aj se morëm edhe asi morëm, ma Për ma lifti tutje. vjetër, isha tut një qëtu. Aj se do venit. Isha tut, po thot, shipe me të ky lifti, a çka po ndodh, që çfarë zombit, po thot. Ti këshyri zombit. Qysh vrapon kjo, bro, sikur mu kon shpit vet, qysh pe dim vendin, bro. Oj. Kështu duhet, tragjedi. E sa më të tut. Qysh, po tutesh, po. Give me this, this is mine. Ah, kështu pluma. Edhe më po duhet që shtë mi qelë. Thikën e qesës, qa, thikën edhe. Oh my God. Na duhet një. Oh my God, që tu është. Oh, që tu shqipa është një kësi. Është një përbin që keq, oj Roz. Oh. Ku po të më të? Po do këtë ven, jo, a dim pse, se kur e kom lutë Resident Evil 4, të një ven, ka qenë njoni si me bisht, shqipët e majnë men. Po të është Oh, sot këtu. Kush? Oh my God. Ros, vesh pak, shqipët e me ju kisha thonë që se jeni që dej që tu na këshyrë, bëni një like video se që tu është aksioni ma i madh. Nga më Ros. Kitë ku mi mirë. O, një, vesh një është. Ah. Një është, ama është sa. Po, i madh. Është një sa 300. Që të mrena na du të me shtin këto, me shku rreth e rreth. Kur ti ky mrena, janë ndezim ato. Apo kupton? Që ky seni e prekish, kur të të një kaj e prekish këto. Edhe ky rrëzohet për toke, edhe e Aha, godosësh. Po, e përplas ato. Jo, e ngrin ato, son shumë i keq, tash e shosh. Po marrë një Ah, qelës. e mor qelsën. Ah. Se kur ti marrësh qelsat, Turn on. që kur ta shtypish këto, tash kjo mshilet, kështu? A për shë? Kur të mshilet, e djeg ato mrena. A po qëptojsh? Valla shqipët e mija, kom u kon kogja e frishme që ky epizod. Po, Rosa më ka mund, kështu që GG. Ajtë merri ti. A më ngam? Mos harxhë plumat të ky, se është shumë i keq ky kështu. Ajde shkam. Se ke shqipe më pyti mu, tha ku pe din, tha ti. Te Resident Evil 4 shqipe është i njëjti send. Apo më kuptoni? E unë pe një vendin. E tash na ku të bojna për me shku atje tash ky del, që këshyne. Oh my God. Ajde maj ti teknika unë. Qa ke një aty, Ros? Po që tu ku ka do fëmija, po që? O, zoti i madh. A ku mi mirë? Jo, bajt se tash apet se apet mirë o filmi se më. Që? Ah. What the hell is that? Shpju hi ka në sy. Po nga? Që tona du të me qu atje mrena për me pjek. A mos u ky virus? Si ai Venomi ku do të që u kap. Sa ky Venomi kjo është E di, ja. mazi se ai, sa i frikshëm. I think that's what got Alpha Team. Venomi valla. Ç'të po do? Duhet me ngjyt në dorë, që ik Ros, me gjujt? nga, ik ti mas, ik mas, ik. Ik ti, ik. Ai, bro. Jo, Ik tash, ik. Shkoj mrena, mos e shtyp ato, ik një. Nga, kur tin ky këtu? Ah. Kur tin ai. Prit. Shka ti anë na? Shka në ati? Që shtyp ato më shpejt. Që shtyp ato? Ajtë nosh, ajtë mirë. Që me bo? Me shku ato me kosh për ejde në madh aty. Po jo tash, mos ani na ngam. Kur them që shka kalle vishti që të edhe prekish ato, okay? Okej. Ik, tash sot, ah, të të njek ai. Shka nina, shka nina për me kota, shka. Ose prit, se mos atë tor pik nina. Prit. Shka aty edhe më prit mund. Edhe se sot, shtyp aty. Shka më shpejt, më shpejt. Më shpejt, preke, po. Më shpejt, më. Po për së A, kjo, dola dhe sa jashtë. për prek. Ik, se po të kop, ik. Vrapo me ma i shtyp, po çaj do të bëj. Ai. Ik vero, spjatu, ik. Vrapo knena, vrapo. Ah. Ik me knena, jo, anena sa ja aty. Po te që ku po rren? Po le më ti mu, ik ti për vete. Se unë e di me lujt. Që po me bo tash unë? Shko edhe, shko taj seni që e prejkish. Prit që aty. Eros. Ose ajtë shko ti një mrena, ajtë ma mirë unë e japajnë se. Po jo më i tash se sa i mrena. Ah, okej, tash ma kapi. Kur është kë mrena? Po ik me se të kejnë ti mrena, tash gjumë pa u të bën se ti kej mrena, qaj të bo? Oh, ka i mrena. Kja si. Oh my God. A i, vetëm a i të kuptu tash? Lojën. Shkani, na shkani, na shka, ma shpejt, ma shpejt, shka ta e senja tash. Ma shpejt, ma shpejt, shka dhe preke, ma shpejt. Ma shpejt preke. Preke, preke, preke mu. Ah, bre, no, man, gjikë. Atë më mshilë, ma shpejt, ah, u mshel, fitohu, bravo. Oh! Ah. Shune se miro, shuj se miro, që, apo she? Ka i mrena aj tash, tash o të e pjek. Vetëm edhe njerë. Vega. Jo, me të parën zdekin këta majmuna. A pe kuptesh? Po. Dy herë ja bëjmë njëjtë, që? Jo më, e mytë. Që, Po ma ja flokë, më së vjen. Që tu kon esenca vesh sa për me shti mrena. Valla shipe, po më çudit ro sa ka herë mirë, a din pja qëllon. A ka herë. Nejse, se, GG shipe. Një femër si kjo sa po din me lujt, GG më na me thonë. Femrat e tjera s'din as me ec. Është pak, okej. Pa shtypet trekën shti? A, s'pas kësen, okej, eki, s'pas kësen, ec. Shkojna tash të qaj e dira. Ku shqipet e mia, çfarë aksioni, çfarë përbinshi. Këtë që ta ushtarët e kish my qaj shqipe. Aj ti parës. Gjëna, valla. Oh, sa pluma, apo Ushtar dënë t'ja unë, oh, plot pas këti ros. Që më sa plumat, kjo 61 pluma dhe po kish. Ajtë nërë se mu. Se ty të vynë ma shumë, se ti po gjujsh pa u shapë. Në koma, në barka, ka mos pi gjujsh që po kje. Unë e ti kursysh i pe pluma për në kryme kje në koma, në bark. Haj se t'jepi. Ti se t'jepi, unë të de. Këta tash i pe bese që të e kuptu edhe ju storin. Tash, qysh kanë orë këta me kry qatë misionin, kanë ndru këtë filmi. Po. Se dikush na ka mashtru. Edhe plus që po janë zombit, Amo, ku që? qyre, dikush po na kqyr. Që ky shipe është Irvingi. Na, që ky djalë, apo që ky është Irving thirrët. E ky na ka mashtru neve. A din? Se une Got it. jam ushtar, edhe Rosa është. E na të i besu atina. Po. Amo na tash edhe po dojna kishe me mbrojt vendin këtu, se ka shumë zombi të këshi. Set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing. If only we could have gotten there sooner. If we had, we'd probably be dead too. Chris to HQ, do you copy? This is HQ. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately. This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before. Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update. The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station. Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone? Delta team have been dispatched and are on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving. But wait, we I can't! repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out. This is insane! You ever get the feeling you're expendable? Oh my God, shipe. Qat Irvingi na që kem to e lyp, Irvingi son kërka. Pastaj na po presmi kinë se përforcime shipe, e ky dhe me thonë i ushtrisë neve po na thot që vazhdoni veç ju dytë. Dhe me thonë pa asni, Amo veç na dyt, a ja dalim se. Pa asni përforcim tjetër. E na pi thojmë qysh tek, vazhdoni tha, kjo është urdhër. Oh my God. Ata shipe u kry edhe chapteri i dytë, una i kam këtu besoj 5800 euro. 5800 euro shipe muj me ble qëtë armën. Po e blej edhe ja jap Rosës shipe, Pse okej? unë e baj, nuk po më kur gjo. Po nuk e dim, do këtë une, po une e baj e ta jap ty. S'ka problem. A ne blema një Okej, kallash. Tash ta ble, preke ready, sepse preke ready. U, tash blema. Preke ready dhe se kam me ta ble në episodin tjetër. Në qofë se shqipët e dojnë. Kështu që shqipe, unë e më mi thonë, Come on! kaq ka qenë Come on! ky epizodi i Resident Evilit. Tregoni në komente që ju ka dukë si lojë, si pjesë e parë. Në qofë se ju pëlqen, tregoni shqipe në komente. Në qofë se si ju pëlqen rose, lojna me që ka që s'kem qa me bo, adin. Tash, Tash shia juve, Po, shia shqipe, juve, për shqipe. juve po lujna. Rosës i ka pëlqy shumë. Po, E- edhe ja mora pak dorën, kështu që mos e lëni. Adin? Ta Me ka luj marrë bile se dorën po shqipe pëlqen shumë shumë. mirë. Edhe mu, unë si fan si këtyre lojnave, adin ka ardhur interesant. Pak e vështirë për Rosën, po gjithsesi kena mrrit deri këtu, gjithashtu kena me shku edhe deri në fund. Që është një story shumë interesant shqipe. Edhe Shumë shumë ko e me mirë. pas aksion, shumë sene. Kështu që like, comment, subscribe, ju presmi në komente tash që po thonë. Kështu që like, Bye comment, subscribe. bye. Bye bye.